Atër, për Kosovën, kjo do t'jetë tema dhe kjo është... Asociacion me kompetenca ekzekutive, asociacion thjesht për të mbledhur komunat e Kosovës, ndoshta ashtu si që janë komunat jo. Me shumicë shqiptare? Mendoj se tani jemi një fazë ku edhe në perëndim ka një mirë kuptim për problematikën që mund të asjevë në ndonjë asociacion me fuqi shumë të mëdha. Çështja është se në Kosovë çfarë do asociacioni është problematik për shkak të pse fjala e si e tillë është një farë forme toksike politikisht, veçanërisht për kryeministrin Kurti. Zajed Mica. I cili ka qenë më i zëshmi kundër asaj, kështu që do të jetë vështirë që në Kosovë të miratohet çfarë do lloj asociacioni, me çfarë lloj fuqish për shkak të imazhit edhe domethënë i cili është ndërtuar mbi asociacionin se çka se çfarë lloj ndikimi mund të ketë ai në rendin politik të Kosovës. Po ndoshta e ka te kalu zoti Kurti këtë pikë edhe kur ul me presidentin Vučić pa kërkuar falje. Mendoj se ja, ajo që ndodhi javën e kaluar u perceptua një lloj një farforme si fitore psikologjike të paktën e Kurtit në atë betejën me Vučićin. Në të njëjtën kohë edhe këto vizitat në Preshev tash pra një farforme Kurti po i fiton ca kredit dhe legitimitet në dialog të paktën për elektoratin e vet, nëse jo për edhe opozitën edhe kritikët e tij. Që një farforme ndoshta i japin hapësirë që të vazhdojë të negociojë edhe për këto tema e tjera, okay. Por megjithatë do të jetë një diçka që do të nevojitet një akrobacion pak më i madh dhe më i vështirë për kryeministin Kurti rreth çështës së asociacionit, sepse është çështja për cilën ai është, domethënë, është arrestuar. Ka hedh gaz losjes në parlament, është çështja mbi cilën e ka ngrit një farforme vetën në pushtet. E kuptoj.